Ti potencove se në sindatën ti jesh gjënu, e në si mbas hanefive, o të të ka përsa e koha, nuk lejot më rështimu, po të të vazhdish që më duhet. Ta është gjënë, në mbas, falish kaza. Do dhe në letë moment e shurë se s'ka vakët për të laje. Vazhdish gjumi, kërë të dale gjumi të lash, atë lejot një gjotil, apo mëra të bëshat formalitetin në bëhesh për të laje. Kësho, si është? Do thonë, me të vërtet pyqe shumë me vend, është e? Ndodhë që njeriu, kur zgjohët, e shëfë se duhet të lahë. Kohë nuk ka, nëse hajë, ndë nuk është ujë i nëzehet. A dhe, ne e përmendëm se si pas hanefitve, ka mundësi edhe ndryshë të bëhatë. Ta më falje me te i mu, pa, a më më i rështë, edhe në këtë rast, për shumë të shkatë bëhe, mërë temu, më falë dhe bije. Po, me më nëtë mendimat lejotë. Po, me lejotë dhe mendimi i parë. Edhe, vlau këto pejtë thëtë, a edhe unë e shohë për shemëll se, dhe të unë nëze për shemëll boleri, unë mund të flejë për shemëll gjithë ora, apo ma tepër. A bënë unë të flejë. Edhe pas të kur të shohë, atër, kuptohë dhe më thënë, ka ujë, marë, lahëm, si duhet, edhe pas të fali kazatë. Këto mund të pështë një gjëtë të tilë, por nëse njeri u vdes, del me përgjësi për Allah dhe shanu për atë në masë e ka vëllu. A nëse nuk vdes, atër fiton. E fiton që atë gjumën. Atë gjumën që e ke boqatë, dhe në fiton. A për ndryshe, ma e preferuar normal të më thënë është që mos flene, po mundohet që sa ma shpet të kryqë. Kësho është të porë. Pra, nëse njeri u vdes, normal kur do të pyjtët për atë. Se te nuk të mundësohet, pas të të falisht, ke vdek. Edhe, kjeni farë përgjësi, pëse ke vënu. Nëse ke vënu, për shemë. Nëse ke të kartë e gjeli, për shemë, ende, nëse të kartë e gjeli, ende, duke mundze ujë, s'ka probleme. Shpëton, më nëse, pa. Me që të ujtë. Pa, nëse, për shemë, ka kalu, hala, ko, ka pas një hapsir, atër normal t'ki e përvisit.